Kur ju pyeta një video më përpara se si e keni festuar ju të gjithë pavarësinë në për ditën e pavarësisë në vendet tuaja atje ku jetoni, merrën shumë përgjigje, mund t'i lexoni edhe vetë, i keni në koment. Por një nga përgjigjet merrti në inbox me një video fantastike të shqiptarëve në Manhattan duke kërcyer për 7 palëqefe vallet tona. Shikojeni pak çfarë kënaqësie. Fantastica. Është në mes të Manhattanit. Po do. Sa e thonë ti është krenar se prej nga vjen. Shikoni pak. Dhe jo pa qëllim e bëra videon tani, sepse di që është ora tamam që na ndjekin nga Amerika. Dhe do doja t'i falenderoja që më dërguan këtë video dhe na bën zemrën mal. Ju përshëndes gjithëve dhe gëzuar dhe njëherë pavarësinë. Ciao. Në Londër, policia nuk lejon shqiptarët të festojnë 28-29 nëntorin. Nuk lejon policia londineze shqiptarët të festojnë ditën më të shenjtë të kombit të tyre. Tash nuk e di sa e vërtetë është kjo. Gjithë ata që jetojnë në Londër mund të na e shpjegojnë pak ose në një që ka qenë aty. Po nëse kjo është e vërtetë, është skandaloze fare. Është tmerr, domethënë, sepse gjithkund mund të festojnë, gjithkund kanë festuar, domethënë. Kanë festuar në Amerikë, kanë festuar në Itali, kanë festuar në Greqi, edhe në Greqi, imagjino, kanë festuar edhe në Greqi. Et mos festojnë në Londër, mos lejohen të festojnë në Londër. Tani unë zakonisht portaleve tona nuk është se i besoj shumë, megjithatë unë prandaj po e hedh këtu që të marr një mendim tuajin, sidomos juve që jetoni në Londër, a është vërtet kjo që s'ju kanë lejuar të festoni pavarësinë apo ditën e flamurit tuaj? Nuk e di, mua më duket pak, nuk e di, ambasada jon atje, nëse kjo është e vërtetë, ambasada jon atje duhet kishte reaguar. S'ka si gjë të keqe. Të festosh edhe të ndihesh krenar se prej nga vjen. Okej. Okay? Na shpjegoni pak, miq. Ciao.